Që nga vetë titulli që ka emisioni jonë në shtëpinë tonë, i përkushtohet totalisht shtëpisë në çdo detaj të saj, duke filluar me mirëmbajtjen e shëndetshme të pjesëtarëve të familjes, duke u ndalur tek kuzhina e ajo çka është më rëndësishme tek higjiena rreth e qarkësaj. Ka persona që janë shumë të fiksuar pas punëve, ka disa të tjerë më pak, por një ndër to e kemi në studio. Lodiana Shala është në studio. Atlete e fiksuar. Tashmë do të shtohet edhe kjo prapa shtesa tjetër. E fiksuar. E para shenja e parë. Ja, e shikon domethënë vjen edhe me fakte. Lodiana. Mirë se erdhe. Jo, këtu jam djegur duke ndezur sobën. Po, gatuan shumë mirë Lodiana. Do na thuash edhe për pas drurit, ëh? Po, pas e ka marrë një sop drurit anë. Ç'ka? Sepse ngrohtë më mirë dhe gatuan më mirë. Po mrekullue, shikon se. Mos ke marrë dhe enguri. Po, dha atë i kam marrë. Madhe. Tani pres të më vidhe pas tërmaja. Të më vidhe pas tërmaja? Êshtë edhe koha në pak të... Edhe të gatuash. Absolutisht. Si po hecën sporti, si po hecën atletizmi, si po të hecën... Tani, futemi në temë këshu duke i rënë nga Kina. Nga Kina, palestra, mirë, në përgjithësi mirë. Nuk qajemi akoma. Kjo është kryesorja. Klodiana, po pse ka që fiksuar pas tërtisë? E para më thuj Klodi, rje Klodiana. Klodi. E fiksuar, nuk e di, ndoshta prindërit tana ka mësuar shumë keq pjesën e pastërtisë, sepse ato shkonin në punë dhe neve, mami më thonte, i ke larë qimenton? Në thoja unë, po e kam larë. Dhe shikon të ndarjen e sësajre kisha larë dyjerë, apo njëherë, ndarjen e plakave, viza, e dalonte. Nëse ti e kisha larë dyjerë, ndarje e plakave ishte e lagur, nëse ti e kishe ndarve në njërë me të fatë, ku kupton të është nuk mund të gënjenim dhëtë. Mami e ka fajnë dëse. Ajo ta ka... Sëpse unë... Ta ka fëtushën e gjenezë. Jo, themë jo si unë, shpresoj që shumë njërë në stinë si puna ime, unë themë shpesherë jam pak e smurë në pasërti, sëpse të lash perdet njërë në dy javë dhe të qërqavët një ditë po një ditë jo. Dhe asë njërë mos lesh një pjatë pisët nga vaman. Nga mëgjesi dherë në drekë, nuk është një gjërë, është të tepërt në ndojë. Ndo njëherë edhe kjo përkujdesja madhe, të jepa të lodhja, sepse është e lodhshme, të jërë gjatë gjithkohë strikte, regull të pasë, është në ke nevojnë ndo njëherë që nuk ka problem se mund të bësh dhe më vonë, mund të bësh edhe nesër. Absolutisht, dhe gjithë shëshëria talet në mu. Genda Ismaili, për shumë, kur vjerë flerë në shpitime, vjen dhe ullet të divane dhe thotë, Klat, jam pisë, që që ajde laj divanët është. Ndoshta nga që ke dhe më shumë kohë, ti përkushtoa e shtëpisë? Absolutisht, nuk është sa kam kohë, unë dalë në 8 në gjese dhe vinë në 11-12 natës në shpi, po parë se të dalë, zjojmë herët, vendë për gjumin e mëgjesit, po zjojmë bëj punët, thë se ku shpi më pëmbon pisë, së unë jam vetëm shpi, që që... Ama, Klodiana ka dhe një mardhinja shumë të mirë me gatimin. Absolutisht, po. Gatuan, shumë. Më keni thënë që do më fëtoni, pas më keni fëtuar. Po, dare të do virala, sigurisht. Cila është pjata më e famshme, leta që uajmë që ka sukses më të madhë dhe mishë të tu? Që ti bënë? Nuk e di, unë gatuaj gjithë gjë, nga peshku, mishi, risotot, makaronat. Groshët? Groshën, absolutisht groshën, pra ndaj kërkoj pas tërmëm, që ta bëjmë groshë. Përsa i përket yndyrnave, duke qënë si atlete që je, që merresh me sportin, apo ti nuk e ke problem sepse ti e tret dhe bën palestër? Jo, unë gjithmonë them që duhet të ushqehemi mirë, gjithashtu dhe të merrem me aktivitetin fizik, jo vetëm thjesht sepse po merrem me palestër. Unë gatuaj shumë me vajnë në ullirit, dhe me masë kam dhe kripën, nuk e te kaloja, së ndyrën nuk e te kaloja, nuk është... Mirë. Klodiana, tani të të shohim pak në shtëpinë tënde se si bën punët Klodiana, kush janë vëndet që ajo pastron më shumë edhe të shohim dhe shtëpinë e Klodianës, nuk bëjmë keqë, djekim klipin. Kemi ardhur në shtëpinë e Klodiana Shales dhe si që shihni, unë jam pak putë. Jam pak putë, sepse Klodin nuk pati turp që të më thot t'i heqë këputët, pa u futur akoma në shtëpi. Pse, Klod? Pse? Më bërë një pyetje, pse? Për këputët e ke. Nuk besë se juve ju ngiliatri e pare një. Absolutisht. Unë e kam një zakon në... Të gjithë miqtë mi, kush vjen në shtëpinë time, askush e din. Nuk është e nevojshme që unë t'i them pa këpucë, sepse kam shumë rak, cigaren kur nuk pin askush në shtëpinë time. Gjithashtu dhe këpucët hiqen dhe gjithë se cili vesh shapkat. Kam shapka me shumicë për gjithë. Unë eci në rrugë me shumë shpesh me kokë poshtë dhe
shikoj shumë pislik në rrugë dhe ai pislik neve na ngjitet në këpucët tona dhe këpucët tona nuk është se jetojmë në shtetit sepse ja shtetit është ndryshe dhe rrugët janë shumë pastra. Na vjen keq për këtë pjesë, por ai pislik, ato bakterie ti sa do të pastrosh, sa do e pastër ti jesh, sa do të jesh me leckë në dorë, nuk mundesh që ti pastrosh. Kështu që më mirë heqim këpucët dhe ato bakterie, të paktën të na hyjnë pak, jo të gjitha bakteriet nëpër shtëpi. Çfarë tjetër ke ka shumë me fiksim dhe që duhet ta bësh çdo ditë në shtëpi për tjetër? Unë absolutisht në lavamanin tim nuk gjen dot pjata. Ejnë të pista, sepse unë sapo gatuaj i laj dhe pastaj ulem edhe për të ngrënë. Lavamanin e kam jashtëzakonisht shumë rak, lavamanin e enëve, kuneve, sepse shkencërisht thënë aty është pisliku më i madh në shtëpi. Sfingjerin e enëve unë ndroj çdo javë. Njërë në 3 ditë ndroj çerçafët. Se mos dalë në njërë pa e rogullu krevatën, mos bëjt gabim në njërë pa rogullu krevatën, su se do mbi njëri me ma kontrolu. E kam vetë të fiksuar këtë pjesë. Po të shikosh këndim, është të gjitha këto janë me zinxhirë, që kjo ishet dhe latë. Dhe këto është të paktën... Dhe këto se heri lanë? Njërë në muaj se zdo. Lanë këto. Nuk e prisën të prishën shumë? Jo, jam marrë të mira, kështu nuk e kam problem fare. Tapetët po të shikosh nuk i qojnë në për pastrime, i lajt gjitha vetë në balkonës në banjë, sepse dua atë aromën time. I lajnë vetë me furqë absolutisht, dhe me mënyrën tradicionale? Vuaj të është, sepse banjët e vogla, balkonët e vogla, por unë i lajt sepse dua atë aromën time dhe përndaj i... vëcëja, lavamani, bideja, pjata dushit, absolutisht që është e përditshme. Kësi gjenë kohën për të bërë gjitha? Në mëgjes, direkta ose në darke. Në mëgjes e kam këshu të përditshme që puna e larjes të... Lavamanit, të vëcës, të pjatës dushin, basi lajem, absolutisht që e lajt direkte, sepse nuk dua të mgele e shkuma, se lëndi qka. E lajnë, e lecë, edhe me... Po, me sfingjerin, edhe me sedacion, absolutisht. Se rëqim plurat? Plurat të them të drejten, se duke të sigur jam... duke e lavdruar vetën në maksimum, por ditë për ditë, sepse pavarësisht që ne jetojmë te liçeni, këtu është një plur i papar, ka plur për ditë, nëse ti nuk e merë për ditë plurin, të duket dygisht të bëhet pluri. Pjesët më problematike është kuzhina, në për shtëpia, sepse ka yndyrën nga gatimit i gatuan vetë? Absolutisht. Po. Yndyrnat janë gjithmonë në kuzhinë dhe janë shumë të vështira për të larë. Dhe unë asnjë nuk i ndaj solucione, gjithmonë jam sapo bëhet pak pis, unë jam e pastroj në çast në vend. Po pllakat poshtë. Ai lan, i fshin, më shes në vërend, më fshes. Absolutisht. Lëfshje një për ditë e kam. Mos të them ndoshta ka rast edhe dy herë pjesa e kuzhinës, sepse laj enët dhe gatuaj dhe bie në një pikë. E vetë me gjyë që unë nuk e kam shumë bezdjësht hekri. Pase për të larë, për të gatuar, për të shplarja, po të shikosh, e pe pak më parë se si palot se i kisha marrë nga teli klufet e astikut, i hapë mirë dhe i palot në kuadrat e kuadrat, sepse hekrin e kam një të mërë të vërtet. Të dashur miq, është ora 10:30 në mëngjes dhe shtëpia e Klodianës është në këtë gjendje. Ne tani duhet ta lëmë Klodianën të lirë të shkojë në punë.
Por së shpeti, do ta kemi edhe në studio, po do flas më tepër për ditën e saj. Besoj e keni shuar kuriozitetin tuaj të gjithë ju që jeni duke na ndjekur përpara edhe arredimin e shtëpisë Klodian. Ndërkohë në studio na është bashkuar dhe ftuara e dytë Mirela Hasanaj, alergologe, mirë se erdhe. Faleminderit. A do flasim për pluhura, do flasim për pastërtitë në shtëpi deri në themel? Po tani ky fiksimi Klodianës, si të duket? Të duket normale? Po tani mua normale më duket. Normale më duket për vetë faktin... Falë këtë fiksimi Klodit. Për vetë faktin se ku jetojmë edhe në çfarë mjedisi jetojmë këtu në Shqipëri, do më thonë. Po që gjithsesi ka edhe ajo, do më thonë që të mos arrim të themi fiksim, të mos arrim deri aty, por që është kujdesi është i domosdoshëm që tjetë maksimal. Përsa i përket, jo vetëm Klodi, po të gjitha anvisat, dhe nuk duhet lënë që ky përkujdesi apo kjo ky përqendrim maksimal për të pastruar, për të rregulluar, për ta mbajtur sa më pastër ambientin e shtëpisë tonë, të jetë edhe në bashkëpunim me gjithë pjesëtarët e tjerë të familjes. Pra të mos i ngeli vetëm gjithë pesha nënës, gruas për ta bërë këtë, sepse të gjithë jemi bashkëvuajtur në një farë mënyre në ambientin e shtëpisë ku ne jetojmë. Po në të vërtetë, kaq të ndotura janë shtëpitë? Nuk mund. Nga se? Të tani që kure e themi të ndotura edhe mund të kesh kuptohet e tjere e tjere. Po. Ta ndajmë shapin nga shikjeri. Po, kjo është e vërtet, do më thëmë, ne arim që me anë të fshesave të korentit, me anë të pastrusve, filtrave të aerit, të kryojmë një pastërti dhe të mundohemi të arim një pastërti, po thuaj se maksimale në shtëpit tona dhe përshëndimi... Ajo që ka ne mund të dalojmë me sy. Po, ato që ne mund të dalojmë me sy, por ama në ambientin e shpisë dhe në aerin, ndodhen edhe alergen të tjerë, të cilat nuk shikohen fare dhe janë shumë të vështirë dhe për tu eliminuar qoftë me ato që pastrojmë neve, apo me detergjendot, apo me gjithë pastrusit që përdorim neve. Këto mikroorganizma, quhen akariene, dhe jetojnë në pluhurin e shtëpisë dhe shumohen dhe ndodhen përgjatë gjithë kohës në ambientin e shtëpive tona. Dhe është e forta sepse këto akariene shumohen, vdesin, edhe akarieni ngordhur është dyfish më alergjik se sa akarieni që ndodhet në i gjallë, domethënë. Tani këtë akarienën e kanë të gjitha shtëpitë? Të gjitha. Të gjitha ambientet e ndenjes? Të gjitha. Edhe ne këtu kemi akarienë? Komplet, sepse janë vetëm gjithë objektet që ndodhen në shtëpi. Gjithashtu një pluhur në qofë se ne marim e fshes me korend, këta akariene direkt për qëndrimi i këti akarieni në pluhur rritet me njëherë dhe qëndron për rreth 15 minuta në pluhurin e shtëpisë rreth ambientit. Dhe këtu thuhet që të gjithë pacientët që janë alergjik nga këto akariene nuk duhet absolutisht të fshin me fshes me korend. Gjithashtu ose në qofë se nuk ka kusht i bëjpun të shtëpisë, duhet pa tjetër të përdojnë mask për këtë arsye. Akarieni lëshon ca proteina në ajër, të cilat janë shumë alergjizus, dhe ne themi që qëfar duhet të kemi kujdes, të me thonë, dhe qëfar duhet të bëjmë neve që këto akariene të mos të fidojmë të eliminojmë, ose akariene të ngordura të fidojmë edhe ato që të fidojmë të eliminohen dhe të mos jenë në 1% aq të lartë. Sepse si pas studimeve që janë bërë dhe eksperimenteve që janë bërë dhe në shpit e gjdo njërit prej pacientve, një akarien në 1% 2 mikrogram arin të mjafton një 2 mikrogram i këti akarieni në pluhur që të bëj një hipersensibilitet bronkial, ose një 10 mikrogram arin në një status azmatik për pacientin që është alergjik ndaj ati. Pra, do me thonë, në përqindje kaq të vogla, kemi një rrezikshmëri kaq të madhe. Si duhet jetë në total pastrimi në shtëpisë, ai që duhet të bëjmë ne? Nuk ka akarien në shpinë e Klodianës në atë mënyrë pastrimi që bëm të, që sa po ikin mishë nga shtëpia në dërojnë pulesët? Kjo është shumë mirë, do me thëndë, edhe... Vetëm të dysheku, me i fillë ka marrë një fshes me korant thjesht për të fshirë dysheku njërë në dy muaj. Kjo është shumë mirë, kjo është shumë mirë, sepse është koncepti më i rëndësishëm është që akarieni ndodhet në 1% shumë të lartë në dhomat e gjumit. Në dhomat e gjumit dhe sidomos gjatë shumohet, sidomos gjatë fjetjes. Kur ne jemi në gjendjen tonë jo aktive, në qetësi.
Dhe në, është parë që në mbulesat e krevateve, në dyshek, në jastëk, në klëfet e që ne mbështjedhim dyshekun, në klëfet që ne mbështjedhim jastëkët, përqindja më e lartë e këtij akarieni në këtë pluhur është shumë e madhe se në vendet e tjera të shtëpisë. Për shumë se në guzhin, apo se në banjo, apo në koridor. Pra dhoma e gjumit është shumë e rezikuar dhe çfar bëhet? Sa më të zbuluara dhomat e gjumit, pra nuk duhet të jenë të ngarkuara me mobileri që nuk janë të nevojshme. Tapeti duhet të jetë sa më i thjeshtë, jo i përbërë prej nga ato që janë me qime të gjata. Me pushën e lehtë. Mund të jetë një qilim i thjeshtë dhe mund ta shkruajmë. Po, një qilim i thjeshtë që mund ta shkruajmë për mua, edhe sikur mos ketë qilim fare, do jetë akoma më mirë. Në parket direkt. Sepse, por edhe kjo do ishte sepse parketi është shumë i rrezikshëm se sa pllakat. Po ta marrë përmbajtjen e këtyre plurave dhe këtij akarieni. Po, se ta të gjitha mbulesat në mëngjes duhen të nxiren për jashtë. Të ajrosen. Të ajrosen komplet dhe në darkë pastaj të shtrohen. Perdet e dhomave të gjumit duhet të jenë perde të holla, të bardha, që të depërtojë sa më shumë drita. Për vetë faktin sepse akarieni ose plurat e tjera nga temperaturat e larta në 60 gradë Celsius apo në temperatura shumë të ulta ngordhin. Dhe jo vetëm që ngordhin, por edhe eliminojnë këto të ngordhurat, vetë temperatura. Një herë në javë pa tjetër të gjithë mbulesat e krevateve, mbulesat e këtyre klëfëve të lahen në temperatura, gjithë jasikët të lahen në temperatura 60 gradë Celsius. Kjo është temperatura më e favorshme për t'i eliminuar këto. Të gjithë, si pas Organizatës Botërore të Pediatrisë, çfarë ka lodra të vogla prej kauçuku, lodra të vogla që janë prej gome, të ruhen në frigorifer për një ditë. Që të ngordhin. Që të ngordhin të gjitha këto, sepse edhe temperatura të ulta, sidomos në freezer lart, është shumë më mirë. Mbret bakteret. Mbret bakteret. Dhomat e fëmijëve absolutisht peluche brenda. Pavarësisht se peluchet janë shumë të dashur. Ne po i vendosim për zbukurim fëmijët. Mu në mes të shtëpisë. Peluchet e vogla janë ato që janë burim shumë i madh i këtyra akarieneve. Dhe të lahen çdo javë, të lahen me një temperaturë 60 gradë Celsius në lavatrice. Si e kuptojmë ne që shkaktari i alergjisë sonë apo i përkeqësimit shëndetësor është akarieni? Po sepse testohen këta lloj pacientë. Do të thonë në qoftë të se një pacient kalon në muaj disa herë simptoma të tështimave, rrjedhje të hundëve, lotim të syve, kruarje të syve, sidomos kur çohen në mëngjes, po. Atëherë një herë, dy herë, herën e tretë duhet pacientët të testohet. Kërkojmë edhe ndihmën e mjekut tek fëmijët. Sepse gjithmonë gatrohet me një rinit me një virus infektiv ose me një ndryshimet klimatike ose stinët themi zakonisht ne që është pranverë dhe por që nuk është e vërtetë sepse këto simptoma nëse janë të përqendruara dhe përsëriten disa herë asnjëherë nuk duhet të gabohet me një ndryshim temperature apo ndryshim stine pra personi është alergjik dhe patjetër duhet të testohet. Tek fëmijët e vegjël janë më të predispozuar që të ndjejnë? Fëmijët e vegjël, domethënë në Shqipëri dhe në botë, një në katër fëmijë është alergjik. Po. Imagjinojeni se sa është përqindja dhe sa ka arritur përqindja e alergjisë në botë. Pra, çdo vit rritet përqindja me 5%. Këto janë statistika. Edhe shkaktari kush është? Me që ndalim tek shkaktarët kryesor janë akarienet, kjo që fola unë. Janë mykrat. Po. Që në myk ne kemi në ambientin e shtëpisë kemi dy lloj mykush, myk aspergillusin që është myku i frutave dhe i perimeve, ato që myken po. E para po, dhe që domethënë ne i shohim vetëm në fazën e fundit, e fundit me sy kur marrin gjurmë jeshile, atë myku i luleve dhe i gjetheve kur bien lulet, ai. Po. Dhe kladosporiumi, kladosporiumi është myku i zi, ai që ne shikojmë nga ndonjëherë tek pllakat e banjove tona. Nga lagështira që vetëm. Nga lagështira, nga kondicionimi i ajrit dhe në tek llomat e që nuk ajrosen shumë. Që të dy janë shumë tepër të rrezikshme. Si për personat alergjik që janë vetëm nga akarieni apo dhe nga polenet. Dhe polenet normal që por pluhuri është ai që persiston gjatë gjithë vitit. Poleni është sezonal. Dhe është në periudhat e caktuara të vitit. Pluri është ai që persiston gjatë gjithë vitit dhe simptomat janë më të dukshme tek pacientët. Nga marrin ne këtë lloj alergjie, sepse thatë që nuk duhet të kemi kujdes tek tapetit, të perdet e enët e kuzhinës, tek ajo çka ham, duhet të kemi çfarë duhet të kemi kujdes, tek lugët, tek pjatat, dollapi ku vendosim ushqimet, sepse janë edhe këto disa vende që nuk diskutohet, domethënë dollapet duhet të jenë sa më të zbrazura. Të mos kenë gjëra që për
të tepërta. Libra, fleta që fusim neve gjëra, domethënë absolutisht çdo pjatë ose çdo lugë duhet të jetë në vendin e vet, për sa i përket kështu që të mos ngatrohen me njëra tjetrën. Gatimi në shtëpi është një faktor tjetër nxitës, sepse nëse ne gatuajmë një peshk, tymi i peshkut të gatuar është tepër alergjizues. Tymi, domethënë zarzavatet e gatuara me presion ose kështu, nxjerrja e tyre është akoma më alergjizues. Pra kemi edhe gatimi ka një faktor dhe nëse ne nga të gjitha këto që përmendëm, gatimi është ai që mund ta mënjanojmë pak më shumë që të mos gatuajmë gjatë gjithë kohës në shtëpi ose të përdorim aspirator të fuqishëm për të nxjerrë atë aromën. Në fakt tani në fakt Alban, ajo që më vjen në mendje është vetëm shtëpia jote. Se si mund të jetë? Ato po mendoj tani si e ka shtëpi. Unë do të thosha si ka vendosur. Kur e dëgjova, çfarë bën me pastrimin? Claudin, unë nuk jam aq e fiksuar. Të themi, nuk jam aq e fiksuar. Nuk je aq e fiksuar. Po. Jo se Klodi jeton në farmaci. Unë gatuaj në balkon. Por që unë Klodin e kuptoj sepse unë kam mamën të tillë. Dhe unë kur vjen mamaja ime në shtëpinë time, unë e pastroj shtëpinë. Sepse dhe të pastruar, mamaja ime thotë si ka mundësi që si ke vënë dorën fare. Kur unë përpara 2 orë ose përpara një dite e kisha pastruar komplet. Më thënë dhe e kuptoj këtë. Mua nga në njerë dhe ma acaron kjo loj për kujdesje e asaja për shtëpin. Ose kur është pak e tepruar? Edhe them që është e tepruar si ka mundësi. Por nga ana tjetër... Se qëfar tha dherë të ne? Po nga ana tjetër... Po i një tjetojmë një inkubator. Gjithë shëqëria ime mos të më shajmë, po në gjithë profesionisë. Jo, është e vërtet, po nga ana tjetër unë knaqem, dhe her pas tërë them, kishte të drejtë. Ka të drejtë në këtë, pavarësisht se unë nuk jap shumë të drejtë në shumë gjëra, por kam ka të drejtë këtu. Duhet në këtë sepse ne me të vërtetë në ambientin që ne jetojmë duhet patjetër të kemi shumë kujdes. Po Klodi, ti je alergjike ndaj ndonjë gjë? Jam alergjike, po. Je. Po, kam dalur alergjike. Dhe prandaj edhe me masa drastike. Në këtë pluhur që neve jetojmë në Tiranë, është absolutisht gjithë jemi alergjik, ndoshta jemi kuruar ose i kemi bërë analizat apo jo, është tjetër gjë, gjithë jemi alergjik. Po pse ti je i rregullt në shtëpi dhe pse unë gatuaj në balkon, sepse erat e peshkut dhe të mishit, sepse unë gatuaj shumë në shtëpi. Dhe peshkun 2 herë në javë, 3 herë në javë kam në shtëpi, sa do ajo era peshkut të ngel. Dhe është shumë alergjike. Shumë, absolutisht. Është vërtet kjo. Pse ndryj çorçafët, sepse dua të flej kur të flej me aromën e pastës të çorçafit, ose pse unë nuk lej një pjatë. Unë mendoj që lavamani i kuzhinës duhet të jetë shumë është pjesa më e ndotur e gjithë ndoshta dhe jo ndoshta po edhe më shumë se banja. Se ne se te banja duhet të ndalësh. Sidomos sfungjerjenve. Sfungjerjenve. Sfungjeri që ne lajm enën çdo ditë. Sa duhet ta ndrojmë? Do të thon sfungjerjeve që mendojmë se me të pastrojmë. Imagjino ta. Mbi 2000 herë sipas statistikave është përqindja e mikroorganizmave që ndodhen në sfungjerin që ne lajm enët. Do me thonë, dhe ato janë të tipit e shëreje, koli dhe salmonella. Që të dyja shumë të rezikshme për të kryuar gastroenterite në organizëm. Çdo javë sfungjerjenëve duhet ndruar. Çdo javë? Çdo javë. Çdo javë, zonja, sfungjerë të rinë. Çdo javë, sfungjerjenëve. E njëta gjithë me peceta dhe me leska që ne... Dhe me peceta dhe me leska. Në gjuhën popullore. Dhe në momentin që ti i lanë enët dhe kujton, do me thonë, ne i lanë enët dhe i kemi larë dhe duart. Direkt, sa po lanë enët, duhet shkosh të lash duart. Tani po peshqirët se vetë vetë ju edhe ato janë pak të njohëm, është peshqirë ne i nxjerrim në ambient të balkonit, po, djel, për t'i tharë, qëfar duhet ndonë? Unë do thosha më shumë për sfigjerin e enve, sepse edhe duhet pa tjetër që të hiqet nga lavamani, të vendoset në një pozicion që të thahet. Pra ndaj unë tale të peshqirët e pecetat. Po, sepse dhe prapë mund të them që një pecet e më e lagur, ose një peshqir që nuk është ndruar, nuk është aq shumë i rrezikshëm sa ç'është sfungjeria. Me që jemi tek alergjit në fakt se jo gjithmonë të paktën e kemi nesër njerëz të cilët nuk shkojmë direkt tek mjeku nga një alergji e vogël. Kur do të kuptojmë që realisht duhet shkojmë tek mjeku? Se ka edhe nga ato simptomat të cilat shkalojnë vetë, që janë pret normale. Është e vërtet. Dhe unë këtu desha të theksoja, sepse kemi dalë shumë herë në televizion, dhe kemi bërë dhe një sensibilizim mjaft të madh për pjesën e alergjive, sidomos në moshat e vogla. Dhe thënë, të gjitha azmat bronkiale, të cilat neve për ditë hasemi, janë, sidomos, janë në moshat më të vogla, nga mosha 4 vjeç, 5 vjeç, 6 vjeç, që është një risk shumë i madh për të mbetur azmatik për tërë jetën. Dhe këtu një rol të kryesor duhet luajnë pediatrët e lagjeve. Me thënë pediatri.
të gjithë dhe atyre nuk duhet të shkojnë nënat ose prindrit të kenë atë manin për të vajtur në privat. Duhet pa tjetër fëmija të ndiqet në konsultore dhe nga pediatri i lagjes. Dhe të ketë një ndjekje çdo muaj dhe çdo 3 muaj se pas protokollit. Sepse në qovë se ti e qonë një herë tek një spital privat dhe merë një kur, kjo nuk do të thotë që fëmija jotë është indjekur. Pra, unë do jepja një si tip për ashtu... E kuptoj, këshilë, pastaj zjedhja është personal. Një fëmi i cili përsërit shumë shpesh dhimbje të veshit, dhimbje të fytit, që kalon shumë shpesh bronshite dhe përdor që fillon dhe me përdorimin e aparatit aerozolit, atër ky fëmi duhet pa tjetër të konsultohet me alergolog. Kafshët e shtëpis? Nëse mbajmë kafsh në shtëpi? Po. Lodi, ke kafsh ti? Jo, unë fatkeqësisht tani nuk kam kafsh sepse kam shumë të lartë alergjin, kam pasur, po nuk i kam bajtu në brënda në shtëpi, kam pasur shtëpinë e vet ato, po sa po mu afronin, unë isha me të alergjinë ndaj tyre. I kam shumë qejf, po tani unë jetoj në një apartament të vogël, dhe me guzhin, pra në liçenit e kam thënë aty që shpesh, pavarësisht se jam pra në kodrave të liqenit që janë pemët dhe liqenit, në shpinë time nëse nuk i merë për ditë plurat është diskutohet. Dhe vetë edhe poleni i këtyre pemëve dhe i këtyre barishteve futet në përmjet dritareve dhe shkakton. Janë është një risk. Edhe kafshët për edhe nuk i kam marë në shpinë. Kafshët janë macja, qimja e macës është më alergjizuse. Epiteli i qenit, jo qimja i qenit, po epiteli dhe sidomos në kohën e kur ndrohet lëkura. Epiteli çfarë është? Është ajo skvamat që dalin, që në tonë lëkura, që nëzjerë. Është shumë alergjizuse. Qimja e lopës, gjithashtu. Epiteli kalit është gjithashtu. Qimet e lepurit, janë gjithashtu. Ka ca jasët të cilët janë të mbushura me pambuk ose me pupla. Absolutisht nuk duhet të përdorën këto loj. Një sekund tani. Një sekund. Alban, që pra një sekund? Një sekund. Duhet mos përdorim gjëra me pupla? Pse? Sepse janë alergjizus kryesor dhe janë burim kryesor për shumimin e këtyra karimit. Unë i kam gjitha me pupla. Është shumë mirë, është shumë mirë që të meren dhe ka në për farmaci, në për depo, ka mbështjellëse që janë anti-akar. Edhe për klëfin e jasëtëve. Ka gjupin, që nuk mund të mbështjellin në gjupin. Që janë anti-akar, gjithashtu shiten edhe akaricite të ndryshme. Që mund të përdoren të këto? Që përdoren për pastrimin e shpive. Edhe unë do thoja që është një domosdoshmëri. Sa herë duhet të pastrojmë shtëpinë me këto lloj antibakterial? Një herë në muaj, pa tjetër. Një herë në muaj. Ose çdo javë, se cilën dhomë. Se cilën dhomë. Sepse është me dhomë ato veç, do me thënë, në qofë se kesh një shpi të madhe. Në fakt, në shtëpinë tonë, jemi mbledhë, zakonisht ju a letësojmë jetën zonjave, po me këtë që bëmë sotë. Jo, nuk është, kjo është diçka shumë e lehtë për të bërë akaricidi, blihet në farmaci, 50 cm, largë çdo lloj objekti në dhomë, erësohet dhoma për 6 orë, kalon edhe merë me fshes me korend të gjitha aty ku ke kaluar o ke spërkatur. Kjo është shumë e thjeshtë për të bërë në qovë se njërë në javë. Qëfar në ndimon në tjetër që ta eliminojmë këtë bakterë nga shtëpia jonë, këto filtrat që përdojnë të një kondicioneri, ka ndo një efekt, sepse po jemi në sekundat e fundit për të bërë një përmbledhje të asaj që ka diskutuam. Tre janë aparatet që përdojnë, janë me filtr mekanik, me filtr elektrostatik dhe me filtr kimik me bazë karboni. Ju sugjerojnë që të kemi një filtr të tilë në shtëpia? Por filtrat mekanik janë shumë të mirë, sepse kapin dhe këto mikroorganizma dhe eliminojnë dhe mikroorganizmat e ngordhë, që thamë. Mirë, besoj që i kemi thënë të gjitha, faleminderit shumë për këto këshilla. Faleminderit. Lodiana, faleminderit dhe juve. Shembulli i pastërtisë. Urime. Ndërkohë që ne tani juftojmë të ndiqni një klip si të kujdesemi për shtëpinë, spotet publicitare e rikthehemi sërish në shtëpinë tonë. A i dinit se për alergjikët, sezoni alergjive zgjatë gjithë vitin, shumë njërës mendojnë se në momentin që futen në shtëpi u largohen alergjive, por në fakt, ato mund të bëhen banore në shtëpi tuaja. Të konsideruara alergji nga plurat, japin simptomat të ngjashme me ato të astmës, vështirësi në frymëmarrje, teshtim, koll, shtrëngim në gjoks, skuqje të syve dhe rrufë. Në disa raste shfaqen kruari dhe irritime të lëkurës.
E para dhe më e rëndësishme, gjithmonë duhet të kontaktoni me një alergolog në rastet të tilla. Por më poshtë do ju rendisim edhe disa këshilla të përgjithshme. Kur mos e lini prurin të ratohet në shtëpit tuaja? Përdorni fshesat me vakum për të pastruar jo vetëm tapetin, por edhe dyshekun, çarçafët dhe mbulesat e tjera. Çarçafët ndrojeni dhe lajeni çdo 10 ditë në temperaturë të lartë. Perdet e rënda mundoni të zvendësoni me copa më të lehta që mund të lëvizen dhe të lahen kollaj. Nëse keni objekte si ndenjëset e karigeve që nuk mund të lëvizni, pastrojeni ato me locione të posaçme, pasi bakteret dhe sporët qëndrojnë më shpesh në copa, si dhe në ambiente me lagështirë mbi 50%. Ktheheni në qëllim të keni sa më pak tapete në dysheme, sidomos në tualet. Për pjesën tjetër, parketi ngjelet opsioni më i mirë. Flini rehat dhe pastër, ndërsa gjatë ditës mbulojeni krevatin me një copë shtesë. Eliminoni pambukun dhe sfëngjerin për të mbushur jastëkët apo organin. Lani enët sa po të mbaroni ushqimin dhe mos lini ushqime të hapura. Lodrat prej lecke, ashtu si edhe librat, ruajni në kuti plastike me ngjyra të ndezura. Evitoni lulet e thara dhe shportat prej kashte. Mbani të ulët nivelin e lagështisë në shtëpi dhe përdorni ajër të kondicionuar. Dhe këshilla e fundit, herën tjetër që do të blini pajisje për shtëpi, zgjidhni materiale me sipërfaqe të buta dhe jo poroze, si për shembull lëkura.